fillet të pule me patate dhe erza. Filetën e pules e presim në kubik të vegjël, copa të vogla, shtojmë hudhra, të gëjra, hudhra të gëjra të vogla, do shtojmë paprika, do shtojmë erza miksa, do shtojmë krip, shtojmë edhe pak në këtë rrësën, një në këtë rrëkën, edhe vajnë liri. Në përgjim të bashkë, edhe në më njëmë, dhe përgatisim patate. Halo të rrëkën, të qimi flekë. Dhe kështë që dhe në kërës pak. E në mënjën dhe bëjmë gati patatet. Patatet masë në kemi larë mirë, i presim në kuba dhe vegjil. Kër janë patatet reja dhe kanë kërën shumë të hullë, nuk kanë nëvojt me i qëru. Për të qëruve, kështë që dhe i përdoj kështu se që. Pasë e kemi prej patatet kështu të vogla, i hedhim vaj olivi, and the creepers. Tak. Paprika. Chili flakes, I like the same one, the same one, so the habaneros that they run in a jar, in a pool, also an air fryer. Gati për të futu në furë. Marim gjithme në qepës, e grim në kubik të vegjë dhe skuqim. Pasë e zbutur qepa me erëmirë, shtojmë mishin e pulës. Pasë e zbutur e zbutur me erëmirë, edhe e ullim zjarin, edhe shtojmë një të gjenë që mëshë. Pak me qumshin, për para se të shtojmë patate. Mund të shtojmë edhe krem Philadelphia ose krem Djathë, si qua. Por nuk do të shtojmë, sepse nuk do që të bëjt shumë e ndryshme, do të alakë shumë. I kiki patatet nga shmura, si nga ndoj gati dhe i shtojnë tek atë tek mishë pulës. I pasirë një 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 mishë në pulës dhe më pas shtojnë pja.
receta më e shishme që kemi provuar ndonjëherë. Më besoni, është shumë e mirë. Djathë Kaçkavall. Mbulojmë të shetë dhe lëmë në pak sa të tretë të djathë. Fikim zjarin edhe e hamë.